Do më thënë, të shlidhje ka vendosje e shamis me marrin e pëlqimit të prinderve. Vendosja e shamis është pëlqimi i Zotit. Pra Zotit kërkon për teje të vendosës shamin. Po nuk kam pëlqin e prinderve. Tishte halli i burrit, se më nalon burri, më ndan burri, më divorcon burri, më djerë për shpije burri, do të thoshim, jenë siklet madhë, edhe do të mendoheshim, po prap do të thoshim veje shamin se do të nimoj Zotit. Por e martuar me burr, burri thot jam dakord dhe të mbështes 100%. Thjesht prindrit nuk janë dakord për shkak të sistemit, që mund të jetë sistemi enverist këtu kene ose sistemi titist në Kosovë edhe në Maqedoni. Kështu që nuk ka lidhje kjo punë me pëlqimin askujt. Nëse vjen vdekja, çfarë do i thuash Zotit gjithësisë? Nuk e vuna shamin sepse akoma nuk kisha marrë miratimin. Pa ato do të mërziten, vër kënaqësinë e Zotit për para, se edhe ata do të gëzohen, do të kënaqen. Pra ne duhet të shofim raportet tona kënaqësinë e Zotit, duhet të shofim raportet tona mërzitjen, hidhërimin e Allahu Xhelel Xhelalu. Një femër që dele zbuluar nga shpia e saj e udhëheq shejtani, kështu ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam. O profet, thuaji, bashkëshorteve të tua, nëna të besimtarve, xhenetlije të sigurta, të gjitha, vajzave të tua, bijave të tua, xhenetlije të sigurta, dhe grave të besimtarve, do të thotë sahabijatet, xhenetlije të sigurta, të derdhin shamijat e tyre mbi mantot e tyre, mbi pardesyt, shamijat e derdhin mbi gjoks. Pra nëse Zoti i thot pejgamberit alayhis salam që gratë e ti, nënat e besimtarve, bijat e ti, sahabijatet e asaj kohe duhet mbulohen, më thënë kjo është një çështje për cilën nuk ka diskutim. Kështu që ne nuk duhet të presim për të zbatuar urdhrat e Zotit, ose për të ndaluar nga haramet, miratimin ose mos miratimin e njerëzve, kënaqësin apo pakënaqësin e njerëzve, hidhërimin apo zemërimin e njerëzve. Pse? Sepse ka një parim që thotë, kënaq Zotin, e Zoti më merr përsipër gjithçka për ty. Hidhëro Zotin, Zoti çdo gjë ka për ta kthyer kundër teje. Men iltemese ridallahi bi sakhatin nas, radiallahu anhu u arda alehin nas, o men iltemese sakhatallahi bi ridan nas, sakhitallahu alehi u askhata alehin nas. Kush synon knajsin e Zotit, po hidron njerëzit, Zotit do t'i bëj dhe njerëzit të knajshur me të. Dhe kush hidron Zotin për të knajshur njerëzit, Zotit do t'i bëj edhe njerëzit të hidruar prej ti. Pra ne synim duhet kemi Zotin dhe knajsin e Zotit dhe nuk duhet presim miratimin as kujt. Letë hidrohen, letë zemrohen, letë piklohen, dhe të vinë një moment që da kuptojnë që e kanë gabim. Si që kanë kuptu me ne, kur kemi fillu të falemi, të lutemi, etjere, etjere, të agjerojmë, shumë njerëz kanë qenë paknaqur, shumë njerëz nuk e dojshin një gjëtë tjilë. Mirë po tani janë të kënaqur, madje kanë filluar të falen e të lutën e kështu me radhë. Kështu që ne duhet shohim kënaqësinë e Allahut dhe jo kënaqësinë e njerëzve.